Për vitin 2015 në portin e Durrësit janë parashikuar disa prioritete investimesh të rëndësishme me cilat synohet përmirësimi infrastrukturës me qëllim rritjen e kapacitetit të pritjes dhe përpunimit. Vlera e përgjithshme e investimeve të parashikuara është afro 370 milion lek, ku vetëm për projektet e infrastrukturës civile, autoriteti portual ka parashikuar 157 milion lek. Thellimi i kanalit hyrës dhe i basenit mbetet ndërhyrja kryesore, pasi kjo do të mundësoj ankorimin anijeve më të mëdha duke shndërruar portin e Durrësit në një port të vërtet ndërkombëtar. Njëkohësisht është parashikuar dhe rehabilitimi i rrjetit të brendshëm rrugor të portit si dhe zhvendosja e silosëve të grurit që të lehtësohet ankorimi i kërçerave. Kryesore si prioritet i parë është projekti i thellimit emergjent të basenit dhe të kanalit hyrës të portit. Kjo do të shërbejë për rritjen e kapaciteteve përpunuese në autoritetin portuar, në kanalet e tij. Dhe realizimi ky investim është parashikuar të realizohet dy faza. Autoriteti portuar do të bëjë fillimisht fazën e parë, realizimin e projektit, i cili do të kisë kostot e sakta të veprës që do të realizohet, dhe më pas do të bëhet realizimi i veprës. Me këtë projekt ne synojmë të kapim të arrijmë në thellësitë e zhytjes në kanalin e hyrjes në 11 metra dhe në basen në varësi të strukturës kanalave ekzistuese. Investim tjetër i dytë është që është kryesor është spostimi i silosave të grurit, për cilët janë bërë pengesë deri tani për vendosjen e pajisjeve, shkarkim nga eksporti, importin e pajisjeve të ndryshme në kalat dhe në shesh, duke penguar punën e përpunimin e këtyre kërkesave. Por edhe gjithashtu një arsye tjetër është vendosja e kroçerave, të cilët janë se avash-avash po afron edhe sezonit turistik, kroçereve turistike që ankorohen në kalatën e portit, kalatën nr. 5. Prioritet tjetër që kemi për këtë vit është rehabilitimi i segmentit rrugor, hyrjes nr. 2 deri tek terminali i pasagjerëve. Ky është një investim i cili është investimi i parë që do të fillojë për vitin 2015. Përmirësimi i infrastrukturës së portit të Durrësit është pjesë e masterplanit mbi të cilin ai zhvillohet. Masterplan ky i miratuar vitin më parë nga Këshilli i Ministrave. Porti i Durrësit mbetet porta hyrëse dhe dalëse më rëndësishme ekonomisë së vendit, si sa i përket shkëmbimit të mallrave, ashtu edhe udhëtarëve. Muajt e fundit, pavarësisht se sasia e mallrave që propunohen në port ka ardhur në rritje, numri i anijeve që janë ankoruar është ulur. Kjo dëshmon largimin nga tregu të anijeve të vogla, por njëkohësisht edhe domosdoshmërinë e portit të Durrësit për të përshtatur me kohën, duke krijuar kushtet për ankorimin e anijeve më të mëdha. Për këtë vit në port janë parashikuar edhe investime të tjera në rrjetin e ujësjellësit, ato të shpërndarjes së energjisë elektrike në pajisje logjistike për forcën e sigurisë e të tjerë.